expand towards the villages of Baci and Boria. Pas viteve më të 10, qyteti ka pasur për tendencë të drejtohet rreth 2 fshatrave ose 2 komunave të Baçit dhe Borjes. But also along the two main axes of development that are characterized by the city entrances from Tirana and from Greece. Por gjithashtu ka pasur edhe ekspansion përse gjëri në drejtimin e Tiranës dhe në drejtimin e rrugës së Greqisë. Especially the access from Tirana is a direct continuation inside the city center of Korca. Kjo është e veçanta që pjesa e hyrjes për ose e daljes së qytetit, domethënë për shkuar drejtimin e Tiranës, shkon deri në qendër, deri në zemër të qytetit. And we see also an emerging development axis along the entrance of Resek. Ne shikojmë së fundi dhe zhvillime të tjera në drejtimin e hyrjes të Hersekës. In the reading of the city that we have done, we have tried to identify the existing centrality and to imagine the future centrality of the city. Çfarë ne bëjmë është në lidhje me në kontekst të zhvillimit të qytetit, pam ose konceptuam si qëndron centraliteti, konceptimi i centralitetit, jo vetëm të qendrës, por edhe të ardhmes së pikave të centralitetit të qytetit. Ku do të qëndrojnë këto pika? In a way, we can think of Korca as a structure of concentric circles. Dhe ne përfytyrojmë Korçën të modeluar si me radh koncentrik. The inner circle is the 19th century city with a city center. Rrethi i brendshëm është qyteti që i daton në shekullit 19, është pjesa e qendrës së qytetit. The second ring is the 20th century city, which is a zone of regeneration. Rrethi tjetër është i shekullit të 20 që i takon kësaj periudhe dhe që ka nevojë për regjenerim. And beyond this boundary, we are seeing the development of new zones which are functionally and defined that need to develop their own centrality. Dhe zona e mëtejshme janë zonat e reja urbane, të cilat kërkojnë një ajustim ose një drejtim kundrejt centralitetit të tyre. These zones are defined also by natural borders and boundaries of the city. For example, the separation of the existing university and Rinja Park that creates a corridor. Krijohet korridori shumë natyrshëm nëpërmjet pjesës së universitetit dhe parkut Rinja. And the brick factory with the Latin side, that is the separation between the development of these zones. Gjithashtu vendosja e saj fabrikës ku famosja e vendosje brick factory. E fabrikës tullave dan të dy zonat e qytetit. And of course the cemetery and the industrial zone create also some boundaries separating areas for future development. Gjithashtu dhe zona përmiktis varrezave dhe pjesës së lartme krijon mundësi për të pasur zonime të veçanta për zhvillimin e të ardhmen. With these ideas, we have developed a general land use map of the city, which is a long-term vision of the future development of the city, that is beyond the next 10 years. Nëpërmjet këtyre ideve, nëpërmjet këtyre që thamë lart, neve vendosëm të hartojmë hartën e përdorimit të tokës, që do të jetë për më shumë se 10 vjet të ardhshëm, dhe që është një nga hartat dhe elementet më të rëndësishëm zhvillimit të qytetit. This map that you see on the screen is showing generally which areas should be developed as residential zones. Kjo hartë që ju shikoni tregon qartësisht se kush zona do jenë zona rezidenciale, zona banimi në të ardhmen. And the zones that are productive for economic activities like productive activities and city centers. Zona të cilat do të kenë profil ekonomik dhe të do të ruajnë produktivitetin e tyre dhe zona e qendrës qytetit. The yellow color is the residential zone, and the red is and orange is the central activities, and with purple we have the economic zones. Sipas ngjyrave, zona e verdhë do të jetë e zonimit, sipas ngjyrave, zona e verdhë është zona rezidenciale, pra ku kemi zona banimi, zona lejla është zona e zhvillimeve ekonomike.
It's also city center. Ndërsa zona e Kuqe dhe Portokalli janë pjesë të zonës së qendrës qytetit. So in the future we see that the development of Korca will expand to reach a new development boundary which is formed by the outer ring road. Already this part of the ring road is constructed and we see the continuation of this road until the entrance from Reseke. Siç e shikoni, kufizimet e qytetit do të ndryshojnë. Gjithmonë janë të lidhura me autostradën, ku janë të kufizuara, pjesa e ndërtuar e autostradës dhe më poshtë presim me pjesën që do të ndërtohet pra autostradës. We see a very important importance of all of this axis, where we foresee that this axis will develop from industrial, has a tendency to develop from industrial into commercial use. Në pjesën Leila që vendosi, mendon që ka ndryshuar nga zonë industriale, po bëhet më shumë zonë, ka një tendencë në kthtimin e një zone komerciale. In this zone also we are suggesting to keep the possibility for the future development of a railway in order to be able to arrive close to the center of the city following European standards for a transport line. Sipas standardeve të Bashkimit Evropian, kemi menduar që në këtë zonë që konfiguruam, të lëmë edhe një vend për hekur rrugën, e cila do të vi me patjetër sipas standardeve të Bashkimit Evropian, dhe është planifikuar dhe kërkesa e hekur rrugës, e cila do të ketë akses direkt deri në qendër të qytetit. In these zones also we see possibilities for large-scale activities like warehouses, like commercial uses, an exhibition center or a cultural pole in the existing power plant. Në këtë zonë shikojmë gjithashtu që mund të bëhen ndërtime ose investime për ndërtime të natyrës ekonomike apo për të natyrës kulturore e tjera. A second concentration of economic uses is along the entrance of from Kastilqa. Një zonë tjetër që është parashikuar si zonë ekonomike është zona që vjen ka Kapshtica. Here we see, we suggest the development of a new center, city center with high density, which will organize and service all of this evolving residential area. Mendojmë, në rast se shikoni atë pjesën tjetër mbas Lejlas me të Kuqet, mendojmë që kemi një qendër të qytetit ku do të shërbejë me gjithë funksionalitetet e saj, asaj pjesë të qytetit. This is a position where we are proposing, after investigating and researching with the Geotechnical Institute, we have concluded that this would be an area for a future industrial park. Mbas konsultimeve që kemi bërë dhe me Institutin e Gjeologjisë, kemi vendosur që aty të përcaktojmë të pjesën e vogël Leila të jetë zonë për park industrial. Another secondary center is arranged in this area, which have to organize and service the residential areas in this zone. Aty ku vendos në zonën e Kuqe poshtë, është një zonë tjetër që do të konsiderohet si zonë qendre, dhe ku do të ketë përreth ndërtime rezidenciale. The access towards Sege entrance is upgraded and becomes a third axis of centrality in the city. Aksi i tretë qendror është aksi i hyrjes së Ersekës, që siguron centralitetin e qytetit. Around Central Park, there is a development of recreation and administrative uses. Rreth parkut të Shetros do të ketë ndërtime për qëllime administrative. A very important part of the city, of course, should be the hills, the Morava Hills. Një pjesë kryesore e qytetit, siç e dini, janë dhe kodrat e Moravës. This is an area that is presently blocked for any development because of the ownership issues and. Kjo është një zonë e cila deri tani është e bllokuar për arsye të pronësive. So the regulatory plan suggests solutions and programs and concepts in order to develop, to reforestate this area. Plani rregullues tenton të japë dhe zgjidhje për këtë zonë, duke u munduar ose me synimin që të bëjë ripyllëzimin e kësaj zone. But at the same time providing ways to cover the interests of owners and of. Por në të njëjtën kohë jep edhe mundësi që pronarët të zotërojnë ose të kënaqen me pronën e tyre. And for the possibilities of the future tourist development of the city that this area provides.
Gjithashtu, duke menduar dhe taksa për të ardhmen e zhvillimit turistik. So this is an area of mild development where the mild residential and tourist development combined with nature rehabilitation. Kjo është një zonë që mund ta përcaktojmë në këtë mënyrë, që do të kemi zhvillime shumë të pakta ndërtimi, por me tendencë gjithmonë rehabilitimin dhe me fokus kryesor rehabilitimin e plotësimit në të. All of this general structure this general layout and structure that I explained is transformed at the stage of the regulatory plan into a more detailed zoning map and plan. Këto që thamë të gjitha janë kthyer dhe janë transformuar në një zonim më kompleks dhe më profesional, më teknik. Në këtë hartë tjetër, pra keni hartën e detajuar të zonimit. This is the main map of the regulatory plan, which shows the codification of zones. Kjo është harta më kryesore që tregon gjithë kodifikimin edhe zonimin e qytetit. Pra kjo është më e rëndësishme që ju duhet të shikoni dhe duhet të fokusoheni. On the right side, you see the legend which specifies the name of each zone. Në krah të saj shikoni legjendën që përcakton, që është shumë e rëndësishme dhe që përcakton çdo gjë që është në hartë, në konfigurimin e tyre. Në tjetër fund keni edhe këto harta të cilat në mohon mund të shikoni që janë si harta tjerë, me qetësi. This is the map that accompanies the document of regulations that everybody who has to... Është shoqëruar me librin që ka me kodifikim dhe në mënyrë shumë specifike se çdo bëhet në çdo pjesë të saj të hartës. Pra për të çdo të interesuar mund ta përdorim dhe e kemi të available. For every zone that is represented, there is a card that explains what... Zotëria e hapi mund shikoni që për çdo zonë është përcaktuar destinacioni, është përcaktuar destinacioni, lloji i ndërtimit, mundësitë për ndërtim etj. Kategoritë. Që ju i shikoni vetë kur të mbarojë. Keni mundësi që t'i aksesoni. I will now explain in some more detailed aspects of the plan. This is a map that shows the development of residential areas, how they are separated in 3 categories. Do doja të bëja disa specifikime për që edhe më transparent, se ku janë pikërisht ku ne kemi menduar zonat e banimit për qytetin dhe kategorizimin e zonat e banimit. You see with yellow color is the low-rise residential development. Do ta shikoni, ku ta keni me kujdes, ngjyra e verdhë, ngjyra e verdhë është lartësia e ulët e ndërtimeve. This means up to 3 floors. Kjo do të thotë eksaktësisht deri në 3 kate. With orange color is the mid-rise between 3 and 6 floors. Me ngjyrën tjetër është lartësia e mesme për midis niveleve 3 dhe 6 kate. And with the brown color is the high-rise construction. Dhe me ngjyrë beige, ngjyrë kafe, është zona e ndërtimeve të larta. And of course with city centers where we have high-rise construction and also, and not everywhere, but and also residential use. Gjithashtu në të kuqe kemi vendosur qendra funksionale të qytetit, ku kemi të ndërtime të ndryshme, të lartësive të ndryshme. This is a map showing the economic zones in the city, the productive activities, as I explained before, and the city centers that is also productive activities. Po, një sqarim të vogël për ta bërë edhe më të qartë për juve. An issue that I would like to explain in more detail is the issue of the city center. Një problem ose një gjë tepër e rëndësishme që dua të shpjegoj sot janë problemet e qendrës, problematika e qendrës së qytetit. The company has done a very thorough investigation of the situation of the city center. Kompania ka bërë një studim shumë të hollësishëm dhe të detajuar, pra ka shkuar deri në fund qendrës së qytetit. And coordination at the same time with the Institute of Monuments in Tirana. Duke u koordinuar gjithmonë dhe duke qenë në kontakt me Institutin e Monumenteve të Tiranës. And with the advisor of the land project who is supervising the work in the 4 cities. Sigurisht edhe në mbikëqyrjen e bankës botërore nëpërmjet konsulentit të projektit LAND që ato kanë dhe që ka supervizuar hap pas hapi gjithë procesin
Edhe ka hapur edhe qytetit tuaj. And of course, how we will build and how we will develop